Bizneset fasone në lesh diskriminojnë punëtorët e tyre, ashtu si me kushtet e punës edhe me respektimin e kontratave. Kjo është konstatuar pas kontroleve që janë ndërmarrë në këto biznese nga Inspektorati Shtetror i Punës në Lezhë. Drejtori i këtij institucioni, Valentin Gjetja, ka bërë të ditur se kontrolet do të vijojnë dhe nuk do të mungojnë dëshkimet për subjekte që kapen duke abuzuar. Është një problematikë që edhe me ndërhyrjen e Inspektoratit të Punës besoj që do të stabilizohet. Kryesisht tek kushtet e punës, tek ushqimi në mens, që na është dhënë fjala që do bëhet një mens për punëtorët, por dhe pagesa e rrugës, do me thënë të ndatë nga e pjesa e përdorosë e rrugës. Sepse normalisht abuzohet në pag me pagesën e rrugës. Pagesa e rrugës është pjesë tjetër dhe paga është pjesë tjetër. Kanë qenë punonjës të bizneseve fasone, të cilët kanë denoncuar pranë Inspektoriatit të Punës diskriminimin që po u bëhet, duke bërë që inspektorët të reagojnë.